që kena pasur, do më thënë, bashkin do të kemi një mbështetje, duhet të gjejmë pak një formë ndryshe, jemi duhet diskutu, tani akoma nuk i kemi bën vullën përfundimtare, një formë pak të ndërmjetme, jo kjo forma kaq e ngurtë, kaq strikte, teatri duhet, nuk po them të vetë financohet 100%, po duhet gjithë një rrugë që të kesh dorë të lirë në kuptimin e asaj, pak të për... Zoti është në këto lloj trisnime, është arti. Arti duhet të jetë kurrë në këto lloj trisnime, e thatë me shumë të drejtë, për arsye se nuk bëhet më art, duhet artistin duhet ta lësh të mendojë të ashtu, kthehemi pastaj te pika e dhimbshme, te tasti më i dhimbshëm pastaj që është edhe retribucione që është rroga për shumë dhe artistit duhet me... Aty ku shkon gjuha që dhe në plaga, se i thënë? Është pak e vështirë, unë e kam një pikë shumë të vështirë për ta krijuar, për ta diskutuar, se nuk varet prostisht prej meje, këtu nuk bëhet fjalë, dhe më thënë, janë, nuk bëhet fjalë për më, për biznes privat, ose që unë si pas meritave, si pas këtu, janë pak gjërat pak më të komplikuara. Do të duhet të ishe, e shoh pak me idealizëm në kuptimin e asaj çdo gjë, e shoh domethënë si artist, por e shoh pak edhe si biznesmen, e di dhe raportet që vendos shteti, e di dhe në marrëdhëniet që ka shteti me institucionin, por mendoj që e rëndësishme është të kesh dëshirën, e rëndësishme është të ngjarësh entuziazmin, ka plot dashamirës, miq se duhen shikon, nëse punon pak me entuziazëm, do gjenden format. Besoj se edhe ju e bëni nga entuziazmi këtë lloj emisioni. Dhe mua më ka përfshirë entuziazmi që vi tek emisioni juaj. Aq më tepër që të bëhet me unë ja u them troç. Mua sigur këtë iniciativë ta kishte marr, un kam dal shumë intervista, sigur ta kishte marr një moshatar i em për shembull, nuk do më ngacmonte shumë, do vija për respekt normale, por në kur fola nuk do vija me shumë entuziazëm, se do mendoja siç do mendoja te dy kalojmë nga i muhabet, por është shumë e rëndësishme, do mendoja që i kemi dhe pak në subkonsciencë këto dhe do thoshja gjemon se është ky nga emisionet e zakonshme. Po ku shoh një të re, ku shoh një entuziazëm rinor se në fund ne do ta bëjmë Shkodër, ne që jemi këtu me entuziazëm e pak me gjasa, është kollaj të bësh kritizerin. Po të dëgjosh në për ambientet, sa më lanë për ambientet për kafe, në kështu, që muhabet bëhet i zakonshme, bëhet muhabet i që nuk kemi, nuk bëjmë, s'na paguajnë, ashtu, po së është kjo, nuk është ajo, i dim vështirësit, gjithë problemi është të qohesh pak mbi vështirësit, se pasaj s'kishim bërë asin gjithë. Normalisht. Zotë Angonish, qëfar përfërcon realisht ta atri në qytetin e Shkodrës dhe a mund të konsiderojmë atë një rikthim në tempullin e kulturës? Nuk e din qo se isha i qartë në pytjen. Shumë i qartë, shumë i qartë. Shkum në dy evente, do të fillojë pak në kohë pak si retrospektiv, shkuam në dy evente të rëndësishme në treva tona, në Ferizaj dhe në Preshev, dhe pash njëherë se që përfajsonte për trevat shqiptare emri Migjeni. Në Preshev dham Big Brother. Edhe do më thënë në Preshev dham Big Brother dhe unë ju garantoj skena, sala merte 600 veta, ishin dhe 600 jashtë bile, ata nuk u kuptua mirë Big Brother nga mesi, se u bë një zhurmë e jashtëzakonshme dhe u hapën dyert. Do për ta nuk ishte rënë shumë rëndësi, kishte rëndësi që Migjeni kishte shkuar në Preshev, po kështu në Ferizaj. Pa ashtu. Do të thënë, siç e thamë në fillim, është një emër shumë i madh. Po këtë përfaqëson, por nuk duhet të shkojmë me emra me kështu, duhet të japim atë që i takon. Do të thënë teatrit Migjeni, nëse teatri duhet një herë nga ana cilësore duhet të kthehet në teatr, do të thënë me projekte, me të rinj, se duhet që teatri Migjeni të përfaqësojë, nëse ne mburemi sot me këto talente që kanë dalë nga teatri Migjeni, vjen problemi që si me u mbur me një pyll 200 vjeçar që kemi pronë natyrore, diku nga Puka ose në përvendet në Lur ose kështu, po nuk kemi fidana rreth atij dhe do mburemi edhe 10 vjet të tjera, por pastaj, domethënë, kjo është që emrin e ka të madh. T'ia shfrytëzojmë maksimalisht emrin. T'i rikthejmë pak, ta bashkëngjisim entuziazmin të rinor atë emër të madh që ka Migjeni. Domethënë e kemi rrugën e shtruar. Problemi është
ta zbukurojnë, në kuptimin e asaj me të rinj, me kështu, jo pa qëllim thash që ajo më entuziazmoi, kjo e Bruno, si ishte e pash me shumë entuziazm, duhet përveç asaj të jetë edhe një shkollë, ka format të ndryshme, unë mendoj që të rikthejmë në Shkodër, Olimpiadën teatrore, që kënë vetëm nga ajo, do nxjerrim artistën, do të nxjerrim qofse në bazë kompeticionit, e supozojmë në finale, për mos se nuk po themi që po ja u lëshojmë në dorë amatorëve teatrit Migjeni në kuptimin e asaj skenës teatrit, se është aq e shenjtë sa po ta futesh në bazë kompeticionit, thua është një shkollë të mesme që fituesi do vë këmbën teatrit Migjeni. Imagjino entuziazëm të tjetë, mund të jetë një hap, mund të jetë një hap. Është një hap dhe ne do, jo, e thash që ne do nga gjithë kjo aktivitet, nga gjithë kjo, nga ky gjithë ky masivitet do evidentojmë, janë boll 4-5 na ka treguar, do të thënë, është e shkelur, ke eci mbi një rrugë të shkelur, na kanë treguar, bëjmë Migjenin Tiranë, e disuam dikur dhe me Mirsadin, bëjmë Gjeniun e vogël, më fal, bëjmë Gjeniun e vogël në Tiranë, 70% janë Shkodranë, bëjmë emision i këtë Shkodranë, erdhëm bëjmë në kompeticionin e X-Faktorit në Shkodër për eliminimin e X-Faktorit ose të kësaj tjetër Voice Benia, u entuziazmuan, vetë unë kam pirë kafe me këta me jurinë, thotë... Normalisht. Luajmë futbol me kumëtarin, gjysmën i kemi Shkodranë. Jo më thoshtë Alban Skëndera, i kupim kafe, thot, drejtor, po qa është, kemi kënë edhe në rrethe e tjera, po këta e fidoj nga 80% që në Shkodër. Ne jemi për t'i promovuar, kjo e fidoj nga 80% që, thot. E ka atë, se është tash, është gjenetike. Për të vazhduar këtë logikën tuaj, Zotë Angoni, praktikisht, të rëkisht e dim, por praktikisht, apo ndimon në këto kusht, apo ndimon teatri Migjeni në vazhdimin, në tetëshimin e asaj trashëgimie kulturore që kemi në rikthimin e atyre vlerave, siç e tha Mirsadi? Apo në e farë mënyra dhe në mbajtjen në natë klishen e madhe që Shkodra është gjepi kulturës, apo vazhdojnë që të mbajt për sëria e emër, praktikisht? Tani thash që këto emëri shumë i madhë i teatrit Migjeni, në rastin konkret që flasim, shërben si një aksesor shumë i fuqishëm, që të kapim fort pasaj. Dhe kur thash që teatrit duhet të jetë edhe një shkollë, ne kemi filluar një lëvizje të tillë, pranë teatrit, unë kam lëshuar ambiente, bëhet fjalë për amator, po për amator me rregull, si ata të ishin profesionistë, vërtet me rregull, me orar, me të gjitha, që të evidentojmë talente për ta. Sot lëvizja është vullnetare, domethënë paraqiten 20-30 është e ideuar prej meje dhe mendimin e Ergjys Bamçit, të kemi krijuar My Generation. Sot aty ka është pak miks në kuptimin e asaj, nuk ka gjëra të ravejzuara mirë që këta të pesë janë për aktrim, këta të pesë janë për aktor, këta të tjerët për balet, këta të tjerët janë për pantonima, por nëpërmjet saj zbulon talente. Na tregoi fakti që i përdorëm në të Brunos, si përdorëm thash këtë 50 në Brunos, a do t'i përdorim ata që nuk na bëjnë në kuptimin e asaj që të gjithë se arrini, të përdorim në hollin e teatrit për të pritur njerëzit, vajza të veshura bukur, që t'i presin që në hollin e teatrit Migjeni siç ka filluar, se kjo është që nëse do t'ja kthejmë teatrin Shkodrës, duhet ta rikthejmë ne vetë që jemi mbrend, ta kthejmë në teatr një herë. Në teatr, që njerëzit të edukohen që vinë të jetë ajo magjia që ka pasur teatri Shkodrës. Këtë jemi me aq sa mundemi, sa element shumë të thjeshtë. Hapa sapi. Po janë sa element shumë të thjeshtë që nuk kanë ekzistuar, që unë me forcë kërkoj t'i vësh, se i kam shpikur unë. Problemi është t'i vësh në zbatim, në IKEA. Janë me minimum. Nuk janë kurzuar nga buxhetet. Jo, janë me minimum ato. Ato i bëj dhe për Kevin Tem. Me minimumin e nuk ka asnjë gjë, nuk është buxhet që një njeriu para se të hyjë në teatrin Migjeni t'i ofrosh një godven. Ka asnjë të keqje. Nuk është buxhet që ti të vësh çerekore para çfaqjes të vësh dy violina të lozin. Njerëzit ta kuptojnë se është edhe që kanë hyrë në teatr. Po është pikë takimi që njerëzit mos vrapojnë nga dera edhe të vazhdojnë, se pastaj nuk kuptohet, edhe këto vitet e fundit janë stresuar pak edhe janë bërë miksuar pak dhe nuk kuptohet se a shkojnë për teatr, a shkojnë për lëvizje politike, a shkojnë se ka partia X ose Y ka çfaqje, apo shkojnë për koncert, apo është edhe këtu do të evidentojmë këto gjëra. A jam unë, domethënë e gjithë pushtet normale që nuk jemi domën të imunizuar se mund të ketë një aktivitet, se fatkeqësia më e madhe e Shkodrës nuk derivon as prej meje, as prej kryetarit në këtë, nuk dua të justifikoj bashkinë, por domethënë fatkeqësia më e madhe që është bërë Shkodrës është kjo që paralelisht nuk ka bërë një sallë
për teatr, për eventet e tjera, krahas teatrit. Dhe kjo është i bie në qafë për çdo gjë teatrit më gjeni. Por të rikthehemi tek ajo, domethënë me pak gjë mund të realizohen shumë shumë gjëna. Pastaj ajo që thash që do zgjidhim ne duke vazhduar nga ky vit që teatrin ta bëjmë teatr edhe në komfort. Se në fund fundit ti nuk mund të shfaqim çfaqje vetëm në maj, në qershor edhe në prill edhe në shtator. Duhet të japim edhe në mars, edhe në korrik, edhe në gusht, edhe në... Eksakt. Se kështu i bie që me aq qëra që ka teatri dhe të hyj kushdo për të bërë shfaqje, mundet që dikujt i lindin mend vinë të bëjnë edhe dasmën e tij aty. Mirë, shumë mirë e kape. Bukur, po edhe unë e kam parë me këtë sy, e kam diskutuar, e kam ngritur me forcë, që flasim me gjëra konkrete, e kam ngritur me forcë, edhe për këtë në vit, do më thënë, është ka ndryshuar dhe qëraja si për vëndasit, ashtu dhe për të huajt. Është ka tërfishuar, po them, nga jo që ka kënë, se unë kam gullu pikërish duke marrë spunto nga kjo që thatë mirësat, kam gullu shumë këm fort, dhe edhe ata kanë qëndë ndërgjeshëm dhe bashkia dhe kryetari bashkisë, ndërgjeshje që duhet bërë, se nuk ka kuptim që teatri bëhet, se në fund fundit, ndaj thash, duke gërshetuar pak me atë që thash, ndaj duhet që të bëhet një retribucion sa më i mirë, do të thënë që dhe kjo nuk ka kuptim pasaj që ne të shtojmë qira në njëra tjetra dhe ato prapë të rikthehen në bashkisë, se është një ndaj gjë, do të thënë, lozim ko, problemi është që ato të ardhura të gjestoj vetë teatri Migjeni, të ogjej vëndin teatri Migjeni, edhe pastaj komplet që shtohet entuziazmi, shtohet dëshira për punë, ne harrihet vizioni, një formë harrihet vizioni, vizioni duhet harritur, se do të flasë gjëra troq si janë, vizioni duhet harrihet edhe pak domethënë jo pa qëllim, vendosen se në teatr duhet këtë, në teatr duhet këtë kompeticion. Në kuptimin e asaj që nuk mund të presë, është mirë që të vëmë këtë projekt sot, është puna të vëmë këtë projekt, mund ta vëmë dhe paralelisht dhe një projekt tjetër, sot vëmë një të dramës paralelisht me këtë, mund të vëmë një të komedis, edhe aktorët janë të gjithë në punë, janë të gjithë të ingranuar. Nuk presim me turnet mbarojmë këtë, pastaj fillojmë atë tjetër. Do ta shihni këtë vit premtojmë gjëra të bukura për publikun në Shkodran. Edhe un jam shumë entuziast, domethënë le të shpresojmë edhe atë urojmë edhe ne, domethënë. Pak më përpara zoti Angoni në një bisedë private tonën përmend me që në një farë mënyrë teatri është ndoshta në kuptimin e mirë të fjalës edhe një valvul shkarkimi e energjive negative të qytetarëve. A jeni ju pro i këtij mendimi? Po. Ashtu është, pikërisht pse ju thash edhe ja u përsëris edhe sot që në fund të fundit teatri ka dëshmuar është mira vjeçar, është një truk në të gjithë botën, jo vetëm në shkollë, flasim për teatr. Teatri është që rreth valvës shkarkimi thash edhe ku kolaudohen edhe shihet artistike edhe të publikut, edhe ajo që ka ndërtuar shef diçka ndryshe që s'e ka parë, që nuk ta ofron kush. Ndaj teatri është i magjishëm. Edhe normale që të dalësh, të kesh kushtet optimale në teatr, të shohësh edhe një vepër optimale në teatr, del edhe kështu vazhdon, do të thënë, dashuria siç ka vazhduar në Shkodër, për çfarë mbushesh sallat në Shkodër, se kishte të bënte me vepra të bukura, me aktorë të mëdhenj, pavarësisht pasaj që unë thash kam bindjen time për teatrin që duhet luftuar, pavarësisht çfarë prej meje, në prizëm që teatrin ta bëjmë teatr në kuptimin e fjalës siç është sot në botë, teatri duhet të jetë për eksperimente, nuk ka asgjë të keq, nuk duhet të tremëmi nga eksperimentet, duhet të jetë për gjitha fashet, duhet të bëhet edhe musical në teatr, duhet të bëhen edhe monodrama në teatr, duhet të jemi edhe moderne, duhet të bëhet edhe çaje moderne, bashkohore. Normalisht. Unë, jo pa qëllim, domethënë kam rivendosur lidhjet me ambasadën franceze. Të vinë, film do pritet me ambasadën ruse. E kam shumë mik ambasadori me ambasadën franceze, domethënë që të vinë dhe këto prurje që dhe publiku po dhe vetë ne që jemi më rëndë të ta kolidojmë pak, kolaudojmë pak shihen, të mësojmë edhe ne me modern. Absolutely. Pa thënë asnjë fjalë domethënë negative, në negacioni për atë që kemi kaluar, por po të shohësh sot në botë teatri, aktori duhet të kompletuar nga aja deri në zh, duhet të marrë për parasysh të gjitha. Aktori duhet të bëjë palestër. Aktori duhet të jetë aktor.
Me gjitha duhet të ketë plastik se teatri në fund-fund i flasim ne, po e bëjmë pak si unë, vetë nuk me lejohet e bëjmë pak si arkaik, në fund-fundit jam administrator, për jam dhe drejtori i teatrit, do me maksimumi, duhet të kërkuar, se deri tani folim për aparencën, për vizionin, për formën kemi folur, se i takon një dikujt tjetër që ta bëj, qa duhet jetë teatri në vetvete, po teatri duhet jetë kullra, ku kanë kaluar atë, ku kalon Romeo e Julieta, ku kalon Shakespeare, ku kalon... A mendoni ju se çmimi i biletës është i lartë për qytetarë të Shkodrës? Me thënë drejten... është një temë që mund të diskutohet shpesh në përkafe të Shkodrës. Shumë intriguese. Me thënë drejten, unë do e kisha bërë pak edhe më të lartë. Ju kërkoj ndjesë atyre që më dëgjojnë. Për t'i larguar njerëzit? Në përkafe? Jo, do thoshja, atyre. Në qofë se do t'i vëzbëm në balans me, do me thënë, kafja, rakia, duhani, pjen për qef. Pjen, do me nuk janë... Normalisht. Nuk janë detyrim. Pjen dhe nga dipendenca, normale, se mund të bëjnë edhe dipendencë, ne nuk mund të harim, do me thënë, që njerëzit të bëjmë se do ishte maksimum, do ishte maksimum, e jo që ti bënim dipendent ka shi teatrit, që ta kishim mëndin të teatrit, por me gjitha të do t'i rikëthe masaj. Unë, më kam mësuar eksperienca një diqa që produkti duhet vlerësuar. Thash, pavar, kur hapet skena, asnjëri nuk i di hallet që ka kaluar për ta nxjerrë një muaj gjysmë atë. Dhe ti ta ulësh veten, domethënë ne flas institucion, domethënë që djersën e atyre njerëz janë përplasur, kanë punuar, kanë nxjerrë një vepër nga dora. Nuk është më se normale çmimi. E treguam me Big Brother, pa të dhënë kundërshtitë e mia, kur thash që Big Brother do jetë, biletat do jetë një dinjitoze, kam bërë atë që biletat do jetë dinjitoze, që kur ta mbar personi ta ketë edhe si kujtim nga Big Brother me tavolinë, të jetë dinjitoze ja ketë në dorë, mos jetë si biletat mbar dhe zi, kaq të mbar nga formati, por tjetra që ngula këmbë është kjo, do ta tregoni që ne kur ta vlerësojmë ne nga mbrën veprën tonë, atë që kemi nxjerrë nga duart, do ta vlerësoj dhe publiku dhe nuk u deluduam, domethënë tregoj që ajo mbeti e hapur 13 ditë dhe nuk gjej biletë. Normalisht. Sot ka kërkesë, nuk u interesua kush, nuk sa dini do i vet përsëri në skenë apo jo? Po. Do i vet. Atëherë, një pyetje tjetër, kështu që jemi në rregull me atë. E morëm përgjigje. Një pyetje tjetër, e cila është besoj mjaft e ftohtë, duket shumë naive, është ç'lidhje kanë karnavalet me Shkodrën? Ose si është historia, si që nërën historia që në një farë mënyrë karnavalet kanë krijuar historinë e vetë, atë legendën e vetë në Shkodër. Ama me herë sa përmendën karnavalet në kujtohet Shkodra. Pa. Karnavalet e Shkodrës, me të drejtë, Shkodra ka drejtë të mburet, dhe kur dikush nga jashtë thot që do shkojmë të shojmë karnavalet në Shkodër, sot ato nuk mund të thuhet më do shkojmë te karnavalet në Shkodër. Ato kanë fituar statusin karnavalet e me e të madhe e Shkodrës. Dhe janë bërë pronë e Shkodrës se kanë kenë pronë e Shkodrës. Qofse pa pasur asnjë gjë për lokalizmin, qofse në Korçë karnavalet edhe filmi, domethënë edhe kjo vepra e Spiro Çomorës se ka prur në vëmendje domethënë karnavalet e Korçës. Karnavalet e Shkodrës kanë një histori jashtëzakonisht të vjetër, që fillojnë gati 200 vjetë më përpara, por e datuar si datë e saktë është 150 vjetë më përpara, po e po njerë që me lëvizjet që në vitin 1860, pastaj ajo që i sodhe që ju dha shkëlqimin, ishte Kolidromenoja, që ka kenë një artist që të gjithë e dimi madhë, po përveç kësaj ka kenë shumë dimensional dhe u interesuar dhe për karnavalit, a i ka shpi kur bilen laboratorin e vetë atje në shpi, bënd të fishek zjarët e para, fidojt e mirë të gjenët e para, parësisht, Shkodra ka pasu dhe një gjithë shumë të bukur, se janë specifike karnavalit e Shkodrës, se janë të lidur me fjallën, janë karnavalit e Bejtës, janë kanë specifikën më të bukur në botë që mund të ketë ndonjë. Por megjithatë, po të shohësh unë që kam parë dhe në arkive se jam kam kenë interesuar për pak në historik të karnavaleve, ato vërtet janë Shkodra i ka pasur, i ka festuar deri në vitin derisa erdhi regjimi, domethënë, janë me gjërat më të mira që ka pasur festën më të bukur të vet karnavalet. Janë të parurshme, po vargjet ose bejtet e Kolçirokës, e parurshme ajo simbolikja që bile karnavalet kanë pasur edhe një tamam siç duhet të jenë karnavalet, se sot pak jemi bërë pak konformist, por karnavalet duhet të jenë ta kenë ato teun shumë të mprehta. Kjo parësisht kërshi të gjitha atyre që ndodhin, se në fund fundit ajo është edhe esenca e karnavaleve.
të vëj pak ta kena thumbin. Po, ta ket pak thumbin, patjetër ajo është. Por Shkodra i ka pasur tani ajo që ne filluam të bënim këtu, jo unë si Monce dhe unë Gjeta, Kanavalet, ato e rifilluan shkëlqimin e saj në vitin 90 e filluan prapë rrugën e tyre, ultimin e tyre në 91-in me lëvizjet me Gjovalin Stefën, pastaj vazhdoi shoqata Ilirikum duke hapur laboratorin e maskave në Shkodër në vitin 1997. Unë menjëherë ishte pasdijshmërisht që do kontriboja. Dëshja të shifja të hipja të vizionin tem të kanavaleve ato që shof në Venecia që kam para që më tepër që këtë luks të ma krijoj dhe data e kanavaleve duke kenë pak kjo influencat e Venecias në Shkodër si pjesë e Serenissima Shkodër që ka qëndrua Venecia në 100 vjetë dhe ka ato element veneciane dhe data është komplet njësoj si në Venecia, do më në hapen dhe mbyllen kanavalet në Shkodër si në Venecia. Aq më tepër pasaj që ne prodhojmë dhe kostumet, unë jam unik në atë që kostumet veneciane të shekullit 17, që kemi luksin që të nxjerrim gjitha në Shkodër, se dhe në Venecia nuk i shef të dala 7, se i ruajnë me fanatizëm, nuk i shef 20 kostume për një herësh. Vetëm Shkodra ka privilegj se nga që i prodhoj vetë këtu dhe i kam nxjerr 20 për një herësh kostumet. Ato e bëjnë pasaj të bukur. Po thash që nuk duhet shumë në këtë, duhet me pa që Shkodra e ka pasur traditë dhe duhet të krenohet si pjesë e e trashëgimisë kulturore me kanavalet. Në qoftë se flasim për turizëm kulturor, është mirë që ta bëjmë këtë promocion sa më të madh. Unë tani do filloj ta bëj një muaj përpara promocionin që ta marrim vesh të gjithë se kjo është, kemi folur edhe me Mirsad bashkë, kemi thënë që kemi një të keqe në Shkodër, kemi të keqe, bëjmë verën shumë e mirë, po i vëmë etiketën e keqe. Në kuptimin e asaj pak promocion as për veten tonë. Jemi më shumë se duhet modest në këtë pikë. Po është gjyna. Njerëzit e kam mësuar që duan të dinë të shesin produktin, përderisa e ke një produkt të jashtëzakonshëm. Unë do të ju them edhe këtë që kam insistuar, kam pasur kërkesa të jashtëzakonshme të gjitha vitet që kanë kaluar, duke filluar që nga 97. Kur kam parë televizor, kam pasur nga televizionet, nga Klani, nga Topi, nga biznesmen, hajde bëj në Shkodër këtë 2000 metër katrorë, kam thënë jo. Ato janë pronë e Shkodrës, nëse ju do ta merrni mundimin të vinin të shifni në Shkodër, ne i bëjmë të bukura, nuk ka nevojë të transferojmë kanavalet. Me pa hajde se jo, janë pronë e Shkodrës. Dhe janë vërtet bukur, nuk do të shkënjejmë këtë vit, do shikoni vërtet një gjë të bukur, po e lëm surprizë. Por fillojnë vetëm këto.